Ekipi Radio Televizioni Zyri Blu mori aq intervista, aq informata, jepi hapsir këngëtarve që të kemi intervista me ta të marmi informacione që ne besojmë se ju interesojnë ju fansave të simpatizoni këta këngëtar në radhë të parë. Por ne nuk na premtoj koha që të intervistojmë edhe si që janë artistet Sinan Vllasaliu, po ashtu edhe Vjollca Haxhiu, për shkak se kishin një mbrëmje deri në orët e hershme të mëngjesit dhe ne nuk na premtoi koha që të qëndrojmë që të zhvillojmë një intervistë. Por ato që arritëm që ne t'i marrmi nga të gjithë janë disa gjëra të veçanta tek disa këngëtar, të cilët për shembull Sinan Hoxha, këngëtar i simpatik i cili para pak kohë i dha fund beqaris, ndihet shumë i lumtur me bashkëshorten dhe në projektet e tij muzikore. Por atë çka e veçojmë nga biseda me Sinanin është se Sinani pretendon se njeriu duhet një herë përgjithmonë të martohet, jo të ngutet, apo më mirë, siç thot ai, të martohet herët pa u menduar fare.